është vërtet një moment emocionues, këto kanë qenë ditë shumë intensive, me shumë punë për të koordinuar një operacion humanitar, do të thosha ankor rekord, por mbi të gjitha kanë qenë edhe ditë shumë të vështira, me shumë shqetësim për fatin e qytetarëve afgan që presim sot, sepse situata e sigurisë në Kabul është, siç e dini, është përkeqësuar shumë. Fatkeqësisht, sulmet e tmerrshme që ndodhen sot, humbja tragjike e jetës së mbi 60 qytetarëve, por edhe trupave të partnerëve tan amerikan, ishte prova e asaj që na shqetësonte, që shqetësonte gjithë partnerët, ishte pikrisht frika nga sulmet tilla që na ka shtyrë që të bëjmë maksimumin që këta qytetarë të vinin sa më shpejt në Shqipëri për të qenë larg rrezikut për jetën, larg frikës për jetën. Ditë pas dite na është dashur që të përballemi me shtyrje, me vështirësi të reja, me pengesa të reja si pasojë e situatës, por sot jam realisht e lehtësuar që më në fund avion i parë arriti tulet, duke sjell këtu një kontingjent të parë afganësh, burra, gra dhe fëmijë. Është vërtet emocionuese sepse çdo burr, çdo grua dhe çdo fëmijë që shihni sot këtu është një jetë e shpëtuar nga tmerri i luftës dhe i një regjimi që po i sheh si armiq për t'u vrarë dhe për t'u persekutuar. Ndihem krenare, siç besoj duhet ndihet çdo qytetar shqiptar, që edhe një herë, ashtu siç kemi bërë në kush e di sa raste në historinë tonë, shqiptarët po tregojnë atë që është shpirti i vërtet i këtij populli, solidaritetin, mikpritjen, bujarin. Dhe kur sheh një shfaqje të tillë solidariteti, kur sheh se si Shqipëria nuk është, që nuk është një vend i pasur, që nuk është një vend me mundësi të mëdha materiale apo logjistike, e kupton që nuk është një rastësi që pikrisht në Shqipëri patim shumë hebrejnë pas lufte, se sa para lufte, apo që shqiptarët, pavarësisht kushteve ekonomike, vetëm 2 vjet pas vitit mbrapsht 97, arritën të strehonin gjysmë milioni vëllezër dhe motra kosovar që ishin detyruar të largoheshin nga shtëpitë e tyre si pasojë e luftës dhe krimeve të një tjetër regjimi terrorist dhe vrastar. Por këtu nuk bëhet fjalë në fakt vetëm për mikpritjen dhe besën tradicionale të shqiptarëve. Këtu bëhet fjalë edhe për një detyrim moral, sepse këta afganë, të cilët janë pedagog, artist, intelektual, aktivist shoqërisë civile dhe drejtave të njeriut dhe drejtave të grave, ishin për 20 vjet alatët tanë në NATO. Besuan tek vizioni një Afganistani modern dhe rezikuan gjithçka për të punuar për ta bërë realitet atë vizion. Prandaj është detyrim që këta alatë të mos i braktisim në mëshirën e talibanëve, por të bënim çfarë mundeshim për t'i dhënë mundësinë të largohen nga rreziku që u kanoset në vendin e tyre. Shqipëria ka planuar që të strehoj rreth 4.000 afgan përkohësisht, derisa të përpunohen aplikimet e tyre për të emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi bërë gjithçka që t'i mirëpresim dhe t'u ofrojmë kushte sa më të mira dhe sa më dinjitoze jetese për gjatë qëndrimit tyre këtu. Grupi që ka zbritur sot, që është dhe grupi i parë, do të strehohet në një strukturë hoteliere në Durrës, ndërkohë që teksa presim që të kalojë piku i sezonit dhe të çlirohen kapacitetet e strukturave hoteliere për pjesën tjetër, ata që do të vinë në ditët në vim do të strehohen për pak ditë në konviktet e qytetit studenti. Kemi marrë masa për gjithçka, për përpunimin e dokumentacionit, regjistrimin, për kontrollet dhe kujdesin shëndetësor, për paketat higjienike, për ushqimin, për transportin dhe padyshim edhe për sigurinë. Dhe sot dua t'ju bëj një falënderim të gjithë strukturave të shtetit që janë duke bashkëpunuar për të bërë të mundur këtë operacion, sepse bashkëpunimi ka qenë vërtet shumë i mirë dhe ja kemi dalë që të organizohemi në mënyrë vërtet shumë efikase, pavarësisht kohës të shkurtër dhe mundësive të kufizuara dhe për masave, do të thosha, sfiduese të këtij operacioni.